Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës jam në studio me diplomatin ish ambasadorin në Kombet e Bashkuara, zotin Agim Nesho. Mirëmbrëma, faleminderit që keni ardhur. Faleminderit ju për ftesën. Zotin Nesho, pa diskutim çështja që cilën ne do të trajtojmë ditën e sotme do të jetë reagimi i ambasadores amerikane disa ditë më parë, ku kërkonte që të hiqej, pra të largonin duart nga reforma në drejtësi. U duk se i adresohej presidentit Republikës. Një qasje të përgjithshme nga ana juaj dhe ndalemi ndoshta specifikisht. Shqipëria është bërë rasti kur ambasadorët mund të ndërhyjnë në të gjitha problemet, por kjo është me një konsensus për arsye se për reformën në drejtësi ne kemi pranuar në kushtetut që kemi një mbikëqyrje ndërkombëtare. Por a është bërë kjo nga ndërkombëtarët në të gjitha momentet apo vetëm për segmentet të caktuar dhe në interes për të shtyrë ato gjëra që kanë dashur të realizojnë në kohë të caktuara? Mendoj dhe duhet jemi koshient, sepse këtu bëhet një ngatres shumë e madh midis dashurisë dhe respektit, marrëdhënieve reciproke që ne kemi me shtetin më të fuqishëm demokratik të botës që është Amerika, dhe prekjes ose cënimit të autoritetit të zyrtarëve të saj që në momentet caktuara bëjnë implementimin e politikave. Po, sipas vendit. Sipas vendit. Tani, në rastin e ambasadorëve amerikanë, sidomos administratën e fundit, ne duhet pranojmë një gjë, që nuk ka patur një strategji, nuk kanë qenë koherent për çështjet e Ballkanit, dhe këtë nuk e pranojmë vetëm ne, po këtë e pranon shumica e institucioneve, analizëve, politikanëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës për mungesën e një strategjie edhe një politike konkrete për rajonet të botës. Më tepër janë fokusuar në fitore të vogla të cilat do të krijojnë imazhin e një udhëheqësi të madh për të shërbyer presidentit të tyre se sa për të krijuar një situatë të re. Domethënë, realisht ne jetojmë në një kohë që ka kalibrim të politikës jashtme dhe në përgjithësi edhe Departamenti i Shtetit, kur vjen puna për vendet vogla, i ka në arrest dhe çfarë kujton, më mirë thot të kem të ruaj stabilitetin, mendon që kaq është mirë për këtë rajon që mos na krijojnë në një konflikt tjetër, derisa të realizojnë një strategji të re me cilën mund të miren. Në rastin e ambasadorëve për Shqipërinë është gjetur reforma në drejtësi. Por reformë në drejtësi për hir të një reforme pa shikuar kontekstin dhe duke kaluar, domethënë, duke mos qenë naiv që këtu ka një mungesë shumë të madhe të funksionimit të shtetit. Domethënë, njeriu që ka propozuar reformën dhe bashkëpunon me ndërkombëtarët dhe ata i besojnë dhe i kanë bërë lëshime të një pasnjëshme për vite me radhë për ta realizuar dhe mbyllur këtë reformë, ka kapur shtetin. Dhe këtu është një kontradikt e madhe midis shoqërisë civile, politikës të Shqipëri, në një mungesë funksionimit të demokracisë në Shqipëri. Domethënë, pavarësisht se për reformën ata janë zotuar para institucioneve të tyre ndërkombëtare, kanë marrë pare nga taksat paguese si në Bashkimin Evropian edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ka një gjë që kjo reformë nuk mund të jetë kot, nuk mund t'i shërbejë një individi që ka kapur shtetin dhe ka çuar qeverisjen drejt një regjimi autoritar që nuk i dihet fundi. Edhe ky është problemi kryesor. Zotin Nesho, ju thatë se përfshirja apo ndërhyrja e ndërkombëtarëve përgjithsisht në një vend caktuar, përgjithsisht ndodhe dhe për të mbajtur një lloj stabiliteti, por referuar po ashtu edhe problematikave, një kryeministri i cili tenton në mënyrë të vazhdueshme të kap shtetin, të kap gjithçka, të kap pushtetin, të bëj akte antiligjore. A tregon se janë fair, janë të ndershëm këta ambasadorë ndërkombëtar për të mbajtur të stabilizuar vendin, qoftë edhe politikisht? Pyetja është shumë e drejtë dhe unë mendoj që ne me këtë stat të zhvillimit të demokracisë dhe institucioneve demokratike në Shqipëri duhet kuptojmë që bashkëpunimi me shtetet kryesore të huaja, me partnerët tanë strategjik duhet të jetë për çështje kardinale, për çështje të vijës, të principeve, të vlerave që ka demokracia ose zhvillimi i demokracisë dhe rendit botëror liberal. Në çështjet e brendshme të vendit ne duhet të reagojmë vetë.
Dhe këtu shikohet një ndjenjë servilizmi, ndoshta një provincializëm, jo vetëm këtu, po edhe në shumë vende të tjera, të cilët që në fillim i trajtojnë ambasadorët si një kupolë mbështetëse për çdo veprim që bëjnë ata. Këtu mu janë të vetme të rasme që filan ambasador vizitoj këtë ministër, vizitoj kryeministrin ose u bë këto veprime, gjë që në shtypin botëror ose në vendet të tjera të fuqishme janë shumë të sfumuar. Janë fare të sfumuar dhe nuk vetëm në qoftë se ka një deklaratë që ka të bërë. Tani, unë mendoj që mirë bëjnë dhe duhet bëni shumë më tepër. Unë për shembull e vlerësoj lëvizjet e fundit të ambasadores amerikane që kërkon një reformë zgjedhore. Pse se pa që këtu diçka nuk funksionon. Këtu vetë shoqëria shqiptare, sa jo mund të thotë që shoqëria ne bëjmë dhe ndihmojmë popullin shqiptar se do reformën. Po në radhë parë populli shqiptar kërkon demokracinë, se nesër pas nesër kjo reformë në duart e një tirani mund ta çojë vendin drejt një sultanati që nuk dihet se nga bie në botë, sepse do ruaj interesat e tij. Shumë të ngushtë reforma në drejtësi me reformën zgjedhore në fakt për çështjen e demokracisë në vend. Pa diskutim, por unë mendoj që reforma zgjedhore pregatit ato kushte që me drejt Parlamenti Gjerman, ashtu si edhe shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian, e kanë kuptuar tashmë, edhe ky është fati i madh për neve, e kanë kuptuar që këtu diçka nuk funksionon në themel. Domethënë, ky shtet është një shtet i kapur. Është rasti klasik që në 2017 Komisioni Evropian thotë që në Ballkan ka shtete të kapura. Ka me korupcion të madh, me krim të organizuar dhe të gjitha të tjera. Ne jemi rasti klasik i tij, ku konkurrojnë të gjitha ngjarjet që bëjnë të mundur, sepse këtu në radhë të parë mungon ajo gjë që edhe presidenti përpiqet që ta rregullojë si institucioni vetëm, po që ka mbetur, që të krijojë check and balance, që është e domosdoshme, domethënë balancat e pushteteve për të ruajtur funksionimin e shtetit ligjor. Sa i përket deklaratës, e tham edhe në kryetëherës, u duk dhe u interpretua në opinionin publik se i adresoi pikërisht presidentit. Për çfarë arsye? Ndoshta për shkak të platformës që presidenti bëri, pra evidente publikoi një platformë prej 14 pikash e cila do të shërbente për të ruajtur një lloj mekanizmi balancues në reformën drejtësi? Unë mendoj që deklarata ju takon të gjithëve, për arsye sepse u pa që ishte një veprim, një propozim i hapur. Ka një mënyrë, dua të themu, në shprehjen edhe trajtimin e çështjeve. Por këtu vetë diplomacia mirët, e kam thënë një herë në një diskutim, edhe kam thënë që merruni me problemi, mos u merrni me gishtin. Dhe këtu ne funksionojmë si një botë virtuale, për ato që bëjmë, të mbushur me mjetet propagandistike, kurse në thelb këtu nuk funksionon asgjë. Ky është realiteti shqiptar. Dhe në këtë kuptim, këtu projektojnë të mirët dhe të këqinj. Dhe shumë përfaqësues tuaj me naivitetin e tyre mendojnë ose besojnë që Shqipëria nuk funksionon mirë, po t'jetë filani, edhe diskutojnë dhe këte e quajnë si një legjend popullore që duhet zbatuar. Në fakt, këto janë ato që ju servir pushteti, i cili me çdo kush kërkon që të mbajë regjimin. E vetmja mundësi në demokraci për të mbajtur pushtetin dhe për të ricikluar elitat është vota popullore. Në qoftë se ti je popullor dhe ke përkrajën e popullit, shko në votim dhe kërkoje këtë gjë. Tani, në rastin e presidentit ishte shumë i qartë. Unë mendoj që edhe jap edhe kredit edhe Partisë Demokratike që është në ekstremin më të djathtë, që thotë ky njeri i cili ka deformuar për 7 vjet demokracinë në Shqipëri, duhet të japi një llogari për arsye sepse nuk mund të ndërtohet një shoqëri e re nëse nuk gjykojmë gabimet e të kaluarit. Presidenti është më shtetar. Ka eksperiencën e gjerë, 2 herë kryeministër, 2 herë ministri i jashtëm, kërkon dhe njeh mënyrën se si funksionon komuniteti ndërkombëtar dhe bota, sidomos në periudhat e një krize të rikalibrimit të sistemit botëror, dhe kërkon një kompromis. Domethënë, pikat ishin shumë institucionale, por këto bënin diçka, që bënin të mundur jo vetëm hapjen e hapësirave
për të siguruar zgjedhjet e lira dhe votën e popullit, që të vendoste populli, por nga ana tjetër kërkonte një kompromis, sepse në të gjitha krizat që ka ndodhur në Shqipëri, gjithmonë kompromisi ka darë në fund. Ka ndodhur në 97, ka ardhur Vranicki dhe ka thënë, nuk mund të bëhet me përjashtime, sepse gjithmonë do të prishim atë balancë e cila do të çojë në pasigurinë edhe në problematikën tjetër të pushtetit. Në këtë kuptim, unë mendoj që edhe ky konfuzion që është krijuar, ka një qasje të ndryshme. Tu kemi patur një grup liderash, duke filluar që nga i nderuari president Mejdani, kryeministri Nano, po edhe Berisha, me Meksin edhe me Ilir Metën, që kanë qenë shumë institucional, edhe janë marrë në politikën e jashtme me institucionet. Kemi gjeneratën e re të liderave, të cilët mund t'i pozoj që janë më sportiv, ashtu si që sillen edhe në zyrat e tyre, pikturojnë me basketbol, do me thënë ajo që perëndimi thot, po çfarë ju duhet më tepër, ky nuk prish punë, sepse është shumë legjero, edhe në këtë kuptim që sillen me stafet. Do me thënë, kemi një diferencë në trajtime. Ku ndahen të dy? Ndahen në një politikë Presidenti Meta me kryeministrin Rama. Sepse duket kjo është logjika. Në një politikë institucionale për të respektuar edhe marrëdhëniet me faktorin e jashtëm dhe për të bashkëpunuar me ta, po institucionalisht, pa ndërhyrje. Në rastin e kryeministrit kemi një kryeministër i cili është i lumtur të dominoj stafet dhe ambasadorët. Do me thënë, për atë nuk i intereson se kush është produkti një politike të jashtëm, kush është ruajtja e sovranitetit edhe krenaria e një vendit, që mos sillemi si një republik banane, dhe këto janë rastet shumëta që kanë ndodhur në politikën e Shqipërisë, që bën lëvizje që nga përkraja e Jemenit dhe rezolutës së Turqisë të Erdoganit kundër vendimit Kongresit Amerikan, dhe të nesërmen voton një orë më pas se Amerika, që merr për Venezuelën, njohjen e opozitës në Venezuelë, pa pyetur asnjë institucion. Domethënë, këta krijojnë atë klimën e klientelizmit për t'u shërbyer interesave të tyre. Por kjo është shumë e vështirë të njihen. Kush janë momentet që i njohin ndërkombëtarët këto gjëra? Rasti i teatrit, shtypi, ju jeni faktori kryesor. Është ajo që po mundohen regjimet sot, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në gjithë vendet jo liberale, që të mbysin shtypin e lirë dhe fjalën e lirë. Organizatat e shoqërisë civile dhe tjera, sepse është shumë e rëndësishme, për shembull ngjarja në fakt dramatike për shembjen e teatrit, që ishte e paimagjinueshme. Mënyra se si hu kompozua dhe diskutim kriminale, në këtë shtypi ndërkombëtar evidentojnë një problem shumë të madh. Dhe u tha që në Shqipëri nuk është kaq e thjeshtë. Dhe unë mendoj që ky është edhe reagimi i ambasadorëve të Bashkimit Evropian, të cilët tani kanë edhe një fazë ndarje midis tyre, domethënë nuk janë në akordancë që reforma në drejtësi duhet bërë dhe ne duhet mbyllim syt, sepse kjo ishte ajo që çoi në jo limitimin e një regjimi dhe pasojat që solli ky regjim. Për arsye sepse po të mirëshin masat, që ky regjim mos ishte një parti shtet, që të bëheshin zgjedhjet me konkurrent nga opozita, që zgjedhjet para një vitit të mos programoheshin të thoshin që gjykata kushtetute në korik do japi vendimin e vitit kaluar, kemi një vit që nuk ndodhi. Të gjitha këto tregojnë që perceptimi i tyre për shtetin shqiptar më së pakti nuk është serioz ose nuk kanë realisht se çfarë po ndodh. Unë uroj që kjo deklarat me paragjykimet që ka, sepse këtu paragjykohet që presidenti dhe këtu ka një të drejtë presidenti, që paragjykohet sepse dhe Pa kaluar të kjo, zoti Nesho, specifikisht sipas opinionit tuaj, platforma e prezantuar nga ana e presidentit e cënon realisht reformën drejtësie apo jo? Nuk ajo platformë, ajo është, mendoj, mënyra më e mirë për dalë nga kriza, duke bashkëpunuar gjithë faktorët e vendit. Këtu ka një problem. Kujt mund t'i interesoj një gjë e tillë, mund t'i interesonte kryeministrit Rama, i cili po udhëheq tani në bazë të dy krizave, të tërmetit edhe të Covidit, ku gjendja
ekonomike e Shqipërisë është katastrofike. Do me thënë njeriu që kërkon që të shty nga njëra anë atë udhëheqjen e tij, që të marrë një mandat të tretë, edhe këtë e ka përgatitur, se ngjarja e teatrit, shëmbja e teatrit ishte procesi i dhunës dhe sa durojnë këta, për arsye sepse nga ana tjetër ka përgatitur që në bazë të aleancës që ka me oligarkët të bëj amnistin fiskale, edhe gjithashtu edhe kanabizimin e vendit. Ligjin për kanabizin. Por këti janë krijuar kushtet që e ka bërë këtë. Dhe këtu është momenti i kritikës që bën opozita, me zotin Bashja, me shumë udhëheqës të tjerë që thonë, me këtë njeri duhet ketë një moment tjetër reflektimi, pasaj duhet ketë bashkëpunim. Kjo është një gjë për diskutuar. Tani dalim në platformë. Platforma mund të ishte edhe më thjesht, edhe më presidenciale. Unë mendoj që ai jepte shembuj të saktë, sepse edhe kur futet në konkretizim të gjërave, siç është fenomeni i Dvorani dhe të tjera, këtu ka një të drejtë të pamohueshme presidenti për të rregulluar këto gjëra dhe nuk mund të rregullosh një drejtësi e cila mund të jetë mangët në veprime të caktuara, sepse ne e lam vetë. Lam prokurorin e përgjithshëm me 69 vota, po. Do me thënë jashtë gjitha. Në mënyrë të vazhdueshme, antikushtetuese. Antikushtetuese e tjera. Skandali i publikimit të mesazheve të diplomatike që thoshin Rama do ta lërë këtë, kjo është një kapje që kjo reformë është e dështuar. Nuk jam për të ndryshuar reformën, sepse njerëzit këtu në Shqipëri kanë edhe ata aftësinë të ndryshojnë me ndryshimin e pushtetit, edhe unë kam qenë nga ata që thosha që reforma në drejtësi duhet fillonte në një plan tjetër, jo nga si për poshtë, që u shkatruan gjithë institucionet, po poshtë. Që mos të humbisni gjitha balancat edhe për të mos krijuar vakum. Po, edhe e dyta duhet fillonte me politikën, sepse drejtësia ishte produkt i një politike të komprometuar e cila ishte shumë e korruptuar, e lidhur me krimin e organizuar dhe nuk dilte, domethënë, që të lejonte drejtësisë të mirë të vendimet të caktuara. Shumë shkurt për ta përmbyllur edhe bisedën tonë. Reforma në drejtësi, reforma zgjedhore janë dy nga kushtet kryesore për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, kushtet cilat të vendosura nga Bundestagu Gjerman. A do të, sipas opinionit tuaj, në gjithë këtë kaos të krijuar, amullit themi të përplasjeve dhe të interpretimit të gjithë aktorëve politik, a do të mundemi ne të kemi të dy aktorë reforma të qarta dhe të përgatitura për të vijuar më pas procesin e integrimit? Ne duhet i bëjmë sa më shpejt reformën, sidomos reformën zgjedhore dhe opozita, anë blok, duhet të insistoj plotësimin e kushteve, dënimi i krimit elektoral, gjitha kushtet që ka vënë Bundestagu Gjerman, plus dy të tjerat që janë bërë 15. Këto janë esenciale për të rikthyer funksionimin e sistemit demokratik, check and balance. Pa u bërë këto, neve asnjëherë nuk do të realizojmë dhe shteti, unë mendoj se shteti i kapur nuk e i dorë vetë nga të që ka kapur. Janë zhbërë gjitha institucionet. Janë kapur të gjitha institucionet dhe mendoni një njeri që i ka të gjitha, një njeri që thot nuk jam politikan, po jam misionar, dua ta ndryshoj nga e para të bë kulla në gjithë Tiranën që të mbetem si Neroni që e kam bërë unë në Romën, se tragedia i Lubonja është i mrekullueshëm, është i madh, sepse e thot një gjë. Edhe kush përkrah dhe bën paralelizma me Neronin, më bëri të lexoj kur isha një herë në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjithë literaturën edhe çfarë kishte. Qante, se ishte edhe artist Neroni. Qante, thoshte, çfarë do ky popull? U dogj Roma apo një Romë e vjetër, gjëra të konsumuara, unë do t'ju bëj komplekse sportive, thot që kanë filluar t'i bëj. Unë do bëj një Romë të re që unë e dua. Shpun Kanada, e kupton? Domethënë njeriu më mizor i botës 2000 vjet përpara, që quhet kulmi i keqësisë, përsëritet në forma qesharake, se diktatorët gjithmonë ka një përsëritje ciklike, po nuk janë të tillë se dhe shoqëria ka zhvilluar, mjetet e komunikimit, shtypëlirët, gjitha mundsojnë që mos arrim deri në këto ekstreme. Por ka raste të tilla, sidomos kur rasti i misionarëve, të cilët respektojnë më tepër veten e tyre se sa
politikën dhe interesat e vendit. Zotin Esho, faleminderit që ishit në studio me mua. Ju faleminderit juve shumë.